Ne kemi 2 ditë që nuk shohim dialog, po shohim thjesht njëri që duhet ishte në punë si kryeminist, po ka gjithë ka 2 ditë që është parë në Tiranë. Ai ku që djeg nga Tirana dhe është duke fol. Ky është gabim i madh me zotë Kokase. Po të shoh më zotri, është vetëm ai duke ta akuzosh. Vetëm ai duke folur. Jo, të kritikosh. Është vetëm ai duke hëngur glikon nëpërmjet. Jo, jo. Është vetëm ai duke shuar hotelet me Tiranë. Ky është problemi juaj. Është vetëm ai duke bërë one man show një gjë o ka. Po ta hapësh tani Facebookun. Nuk kam parë asnjë. Po ta hapësh tani Facebookun. Po ti zotri nga përveti. Ja, po ta them unë. Ti për krizën. Po ta them unë. A mendon ti që kemi nga Kroacia apo kemi nga gjë tjetër? Po të sfidoj live. Dialog është ai që bën Sali Berisha zotri, bravo, që i ndev. Po të sfidoj zoti Koka. Po të sfidoj live. Dhe më gjej një moment. Po të sfidoj live. Po të sfidoj live. Hape Facebook-un. Çfarë ti hap më? Hape Facebook-un. Po jesh vetëm on me show. Çfarë po ndodh sot në Gjirokastër? Jo, jo. Çfarë po ndodh tani? Po hapeni, hapeni Facebook-un. Është Guliveri. Çfarë po ndodh tani në Gjirokastritve se çfarë do të bëjnë në Gjirokastër njerëzit e suksesit, njerëzit e punës? O zotëri, është parë të majtë të djatë. Jan krenaria e qytetit turistik në Europë. Është kryer për një tur turistik në Shqipëri dhe bot shikosh si e nisi. Ta akuzosh një kryeminist se nuk rinë në zyrë. Tani do të shkojë vetëm dërmi, po është dimër. Është fiks PD. Edhe fakt PD-ja e para pa kohë se e vërteta është kjo që po them. Kjo është fiks PD. E vërteta është kjo që po them. Kryeministri duhet të rinë zyrë. Edhe të komandojë me telekomand. Një njeriu që ndryshon debati për vulën e mbaç çara. Larg zoti Koka. Larg zoti Koka. Kush është? Hapë dhe zgjuat çfarë po ndodh tani në Gjirokastër. Në Gjirokastër tani po diskutohet për krenarinë e qytetit. Për njerëz suksesit, për njerëz që kanë pasur sukses, për njerëz që janë kthyer nga jashtë kanë krijuar biznes në Gjirokastër. Kur do flisni? Po për njerëzit, po për shatrat që s'kan të rinj. Është folur me studentët, po për shatrat që s'kan të rinj dhe me bujqit, me nuk ka kush çaj ilaçet. Kur do flisni ju? Të kritikosh një kryeminist të terren është komplet nuk është terren, është në tur turistik personal për të humbur, është në tur turistik personal atë shoh patjetër patjetër pra ishin në likod të përmetit ke hotelet me 5 yje gjirokastër vetë një minutë ja fjalën edhe zotit Murizi klikoja e përmetit suksesi klikos përmetit futi futi klikon njerëzit punëtor të përmetit nuk po la bledi ti bëja vetëm një pyetje zotit Murizi.